55 vjetë shkollë Petronini Luarasi janë përmbledhur në një organizim festiv për të kujtuar të gjithë ata që kanë kontribuar ndër vite. Ky ka qenë një vit i ngjeshur për gimnazistët me aktivitete dhe projekte të cilat lidheshin me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian apo për projekte të tilla pilot si regjistri online. Në raportin e fundit të Ministrisë së Arsimit, shkolla Petronini Luarasi është vlerësuar si një ndër 5 shkollat më të mira të vendit. Dhe drejtoresha Teuta Braçaj tha se kjo është arritur fal punës së mirë të gjithë stafit. Shkolla shquhet për numrin e lartë të nxënësve me mesatare mbi 8. Matura shtetërore provon themelet e ngritura të kësaj shkolle vit pas viti dhe sot Petronini renditet në 5 shkollat më të mira të rendit të vlerësuara nga Ministria e Arsimit dhe Sportit. Shkolla shpallet fituese edicione në akte njëra Rinfest dhe Rinart, si dhe në disa prej konkurseve kombëtare në poezi, prozë, interpretim dhe informativ. Në prag të mbylljes së vitit janë falendëruar drejtuesit e shkollave dhe mësuesit ndër vite.